të veçantë në llojin e vet, e cila duhet na bëjë gjithëve të reflektojmë përtej faktit fatkeq se përfshirja për herë të parë në historinë tonë. Dhe kur them në historinë tonë, nuk kam parasysh vetëm historinë tonë të zhvillimeve demokratike, nuk kam parasysh as historinë tonë të afërt për te i këtyre zhvillimeve, për kam parasysh historinë tonë si kom i e minorenve, e fëmijëve, për të luftuar brenda vetes për qëllime të caktuara. Domethënës, jo vetëm për të kuptuar natyrën e agresionit ndaj policisë shtetit. Një agresion i frëpëzuar, i nxitur, i organizuar, sistematik, për vite e vite në radhë, por për të kuptuar edhe për te kësaj. Për të kuptuar se çfarë ne, dhe kur them ne, nuk kam parasysh thjesht strukturën e Ministrisë Brendshme, për te policisë shtetit, po kam parasysh të gjithë qeverinë, kam parasysh të gjithë shoqërinë, do të bëjmë që kur më të mos përsëritet një shfaqje e tillë ekstreme, e denjë për vende ku fëmijët janë mish për top, për organizata ekstremiste, për organizata terroriste, për organizata me synime ekstreme që nuk ndalen në përdorimin e mjeteve ekstreme. Dhe do të shiroja që sot së bashku me ju, dhe kur them së bashku me ju, jo vetëm me drejtuesit e policisë shtetit që janë këtu të pranishëm, por me të gjithë efektivët e policisë shtetit, dhe pastaj pa tjetër dhe me të gjithë tjerët që kanë mirësinë të ndjekin, të ngrija pytjen pse protestoj njerëzit në demokraci. Sepse demokracia, si që ka thënë më mirë se sa të gjithë tjerët Winston Churchill, nuk është një sistemi përsosur, por është më i keqi, po të mos llogarisim sistemet e tjera. E thënë ndryshe, demokracia është e keqja më e vogël ndër format e mundshme të njohura deri më sot të organizimit shoqëror dhe shtetëror. Që do të thotë, padrejtësit janë të pashmangshme edhe në demokraci. Prandaj edhe protestat janë të pashmangshme, njësoj si padrejtësit. Por ndryshe nga padrejtësit, protestat janë edhe të dobishme. Qeveria, edhe më e mira në botë, nëse ka ekzistuar apo ekziston një tillë, nuk është dot e pagabueshme. Asë nuk e zgjidh dot të gjitha hallet dhe të gjitha problemet e një vendi dhe të një shoqërie. Dhe ne vetë, qeveria jonë, pa diskutim që jemi largë së qëni të pagabueshëm. Por, mund të them me plot gojen që gabimin e mos respektimit protestës qytetare, ne nuk e kemi bërë asnjëherë.
Për kundrazi, unë jam krenar për faktin, se në këto 7 vite pak, qeveria jo vetëm e ka dëgjuar, gjithnjë, zërin e protestusve, por në jo pak raste, ka reflektuar dhe ka ndryshuar qasje apo qëndrim lidhur me një çështje të caktuar përballë arsyes së protestuesve. Kjo mbase nuk është shumë, por kjo nuk është pak. Po të kemi parasysh traditën mbi të cilën ne kemi nisur punën tonë, po të kemi parasysh eksperiencat e mbarshme. Armët kimike, studentët, pagesa e kuksianëve për rrugën e kombit, apo edhe sfundmi kërkesa e naftarëve të Ballshit për mbështetje financiare nga qeveria, janë disa shembuj. Gjithë janë disa shembuj që të gjithë mund t'i kujtojmë. Në konkret, kuptim plot për shkallën e dëgjueshmërisë dhe gatishmërinë e reflektimit tonë pozitiv ndaj arsyeve të protestuesve. Disa thanë se qeveria u tërhoq në rastin e Kuksit sepse u trëmb nga dhuna e ushtruar nga një falangë e nxitur politikisht. Në fakt, jo. Qeveria reflektoi ndaj shqetësimit të drejtë të një komuniteti tërë. Sepse se ishin gabim llogaritë tona, nuk ishte gabim komuniteti kuksian. Dhe për mua më rëndësishmja është bëhet gjithnjë mundësisht gjë e drejtë, jo të ketë gjithnjë drejtë qeveria. Kushdo ka drejtë protestoj, por ama, jo çdo kush që proteston ka drejtë. E drejta e protestës nuk mund diskutohet, nuk diskutohet dhe asë nuk kemi diskutuar asë njëherë. E drejta e protestuesve gjithnjë diskutohet, është objekt diskutim. Dhe qeverit ndryshojnë në këtë pikë me qeverive që bëjnë sigur i diskutojnë çështjet e protestave, apo asë nuk marrin mundimin të bëjnë sigur i diskutojnë, dhe qeverive që i diskutojnë dhe kanë gatishmërinë të reflektojnë, kur e gjejnë të arsyeshme të reflektojnë, pa tjetër. Dhe kjo qeveri nuk e ka diskutuar kur të drejtën protestës, dhe çdo protestus është respektuar gjithnjë maksimalisht në ushtrimin e kësaj drejte. Madje në ndonjë rast, për ta thënë në mënyrë të butë, respektimi i drejtës protestës ka shkaktuar shkeljen e drejtës së tjerë, po qytetarë. Për shembull, në rastin e Unazës Re, për muaj e muaj tërë, e drejta e protestës është ushtruar dhe është respektuar nga ana jonë në interes të një grupi të caktuar interesi, ndërkohë që është shkelur e drejta e një masë shumë të madhe njerëzish për të qarkulluar lirisht me orë tëra, çdo ditë, për në Tiranë apo për jashtë Tiranës. Dhe bashkë me të drejtën e asaj masë të madhe njerëzish është shkelur dhe drejta e zhvillimit të një projekti strategjik për të ardhmen e kryeqytetit, dhe për të ardhmen e gjithë banorëve të Tiranës si komunitet. Apo në rastin e teatrit, ku një pakicë artistësh
të lidhur me fije politike, përdorën drejtën e protestës për të imponuar forcërisht, jo vetëm shumicës së komunitetit teatror, po dhe vetë qeverisë edhe bashkisë, duke e marrë peng një pasuritë përbashkët, godinën, pronën e përbashkët, pronën publike, pronën shtetërore të teatrit, për 2 vjet me radhë. Dhe duke evonuar me forcë zhvillimin e një projekti të teatrit trikomtar. Nuk ka qenë dobësi nga ana jonë, nuk është kur dobësi. Ti japësh vetes kohë, jo vetëm për të kuptuar dhe në fund arsyet e atyre që në emër të drejtës protestës të kundërvihen kur janë qeveri, por edhe të kërkosh përmes kohës një zgjidhje të arsyeshme edhe me ata. Edhe me ata. Protestat mund të jenë një drejtë që ushtron shumica, mund të jenë një drejtë që ushtron pakica. Nuk janë numra që përcaktojnë shkallën e drejtës protestës, edhe një individ i vetëm. Ka një drejtë barabartë me një popull tërë në të drejtën për të protestuar. Dhe ka të drejtën të dëgjohet. Në dy rastet që përmenda, për mos përmendur të tjera, për shkak të ekzekutimit më në fund të vendimeve përkatëse që qeveria ka të drejtën të ekzekutoj me ligjë dhe me zakon, që jo akuzua për dhunë, u akuzua për autoritarizëm, u akuzua për fashizëm, u akuzua për gjitha të zezat, ndërkohë që në asnjë vend demokratik nuk bën vaki ndryshe. Ka gjithmonë një kohë për të dëgjuar, një kohë për të diskutuar dhe një kohë për të vendosur. Për të vendosur fundin e diskutimit. Një rast caktuar në favor të protestuesve, në një rast caktuar në favor të qeverisë. Dhe kur flas për favor të qeverisë, kam parasysh të drejtën e qeverisë për të vendosur në bazë mandatit që ka nga shumica. Megjithatë, thelbi këtu është se në Shqipërinë këtyre 7 viteve pak nuk ka ndodhur asgjë ndryshe nga vendet më demokratike në sjelljen e shtetit dhe në sjelljen e policisë shtetit me protestuesit. Dërsa po, ka ndodhur ndryshe nga vendet demokratike në aspektin që si në asnjë vend tjetër demokratik partitë politike kanë ushtruar dhunë, jo një herë, për muaj e muaj, me cikle, apo ka ndodhur ndryshe si vendet demokratike që është bërë thuajse një drejtë e ligjëruar që polici mund të preket me dorë. Që uniforma e policit mund të trajtohet si leckë për ta kapur, për ta tërhequr, për ta shtyrë, pa llogaritur fjalët, se fjalët nuk i llogarisin në këtë mes. Nuk llogariten as në vendet demokratike, në rastet e protestave me shumë njerëz, jo në rastet e përballjeve individuale policisë qytetare. Nuk bën vaki në një vend demokratik që qytetarit shaj policin. Pa konsekuenca. Megjithatë, janë të gjithë dëshmitarë që dhe ndaj protestave të dhunshme të opozitës
këto 7 vite pak policia e shtetit nuk e ka të egaluar kur të drejtën e ushtrimit forcës. Dhe ky mbase është i vetmi vend demokratik ku numërohen më shumë policë të plagosur dhe të lënduar se sa protestues të plagosur apo të lënduar. Atëherë, pse qeveria dhe policia e shtetit akuzohen papushim për dhunime që as nuk i kanë bërë, as nuk kanë dhënë shenja se duan t'i bëjnë? Pse abuzohet me epizode të shkëputura për të bërë montazhe të cilat pastaj shpërndahen përmes makinerisë më të madhe të propagandës që ka shpikur njerëzimi rrjeteve sociale? E thash dhe përsëris, askush nuk dëshiron, policia e shtetit nuk dëshiron, punojësi policisë shtetit nuk dëshiron, që të kapi një qytetar në dorë për të aspostuar nga një vënd tjetër. Dhe kur esposton nga një vënd tjetër, sigurisht që nuk mund të jetë një spostim, sigur dy njerës dalin për krau për të shkuar për kafe. Por, ja që, kur kjo është e nevojshme, është e nevojshme. Rezistenca kundër ligjit, apo vendimeve dhe urdrave që burojnë nga ligji, nuk mund justifikohet me drejtën e protestës, dhe drejta e protestës mbaron aty ku fillojnë të drejtat e qytetarëve të tjerë dhe të vetë shtetit. Dhe të drejtat e vetë shtetit janë të mishëruara në uniformën e policisë shtetit. Në atë rresht punojës policie që nuk vijen aty përballë sepse janë një grup individësh që kanë vendosur të dalin përballë apo se një individ tjetër i kanë nxjerrë aty përballë. Vijnë aty përballë sepse aty i kërkon ligj. Ata janë shtetja. Nuk janë ca individ me cilët mund demonstrohet forcë, mbi cilët mund bëhet presion dhe shantazh, dhe cilët mund preken me dorë me kollaj llogun më të madh. Dhe për shembull, duke referuar pamjeve që mbështesin akuzat absurde për terror policor në Shqipëri, pamjeve të atyre që refuzojnë të lëvizin nga një godinë që duhet shëmbur sepse do ndërtohet një vepër publike, apo nga një godinë që duhet shliruar sepse ka një projekt tjetër për të. Faktikisht, synohet nxitja e dhunës kundër shtetit dhe kundër policisë shtetit me qëllimin absurd të thonjza përmbysjes së regjimit. Cilit regjim? Dhe këtu unë ngrej një shqetësim, ndërkohë që pas një diskutim, policia e shtetit në të gjithë tërsinë e arritjeve të veta ka ende shumë për të bërë, për të ashtrirë sjelljen e vetë profesionale dhe qytetare deri në qelizën e vetë më të fundit dhe për të bërë sjelljen profesionale dhe qytetare një sjellje konstante 24 orë në 7 ditë javës. Por, konsolidimi i ides se me policët mund sillesh si duash kur ata janë në krye të detyrës, ka krijuar bindjen e gabuar tek individ caktuar se mund t'i bëjnë policit çfarë duan dhe policit nuk duhet reagojë.
nuk po sjell shëmbullin e Shtetit Bashkuara, ku sipas protokollit të normuar dhe të stërnjohur të policisë shtetit, kur polici shtetit të ndalon makinën, ti duhet vësh duart e timoni dhe s'duhet të lëvizësh asnjë gisht, ose kur thot dil duhet vësh duart tek makina dhe s'duhet të lëvizësh asnjë centimetër. Nuk po i referohen, por po i referohen të gjitha policive të shtetit dhe protokollet të tyre në Bashkimin Evropian, ku për shkak të kësaj situate kam lexuar, i interesuar për të kuptuar dhe për të mësuar unë, dhe nuk kam gjetur asnjë rast në asnjë protokoll ku presupozohet prekje me dorë policisë së shtetit. Kjo ide duhet zhbërë. Dhe natyrisht duhet zhbërë me profesionalizëm, me qytetari dhe me forcën e ligjit. Urdhrat, thirrjet dhe kërkesat e policisë nuk mund diskutohen. Ato vetëm duhet zbatohen. Dhe natyrisht nuk dëshiroj unë të shpjegoj këtu pse sot, nëse do të shohim se kush e sulmon policinë e shtetit, se kush e teorizon dhunën, se kush përpiqet që ta mvesh me fjalë tërheqëse rreth zhgënjimit dhe frustrimit popullor, atë që është e patolerueshme ushtrimin e dhunës, është ose pjesë e amnistusve pa kushte të masakrës 21 janarit, ose pjesë e një agjende politike për shkak të cilës policia e shtetit ka vujtur kaq shumë në vite. Është goditur policia e shtetit sepse policia e shtetit është një nga shëmbulltyrat më kuptimplota të ndryshimit që ka ndodhur në këto 7 vite e pak. Është goditur dhe goditur policia e shtetit sepse policia e shtetit është bërë gjithmonë e më shumë e shtetit dhe është gjithmonë e më pak e individve dhe s'është më fare e pushtetit. I them këto për të gjithë punonjësit e policisë që natyrisht janë edhe prindër, janë edhe antarë familjesh, kanë edhe kohën e tyre të lirë dhe në atë kohë konsumojnë lajme, konsumojnë debatin publik dhe politik, që të jenë shumë të qartë për këtë fakt. Nuk është sakrifica, mundi dhe puna e tyre që kanë shkuar dëm, por është e kundërta. Sakrifica, puna dhe mundi e tyre kanë dhe rezultat. Dhe janë rezultatet arsye pse policia e shtetit sulmon. Hidhen përpjet ndaj qeverisë sikur policia e shtetit të jetë një polici e keq përdorur në një regjim amerikano-latin. Ndërkohë që e vërteta e thjesht faktike është, e nuk e përmenda më kot në fillim anketimin e qeverisë suedeze, se policia e shtetit në të gjithë këtë periudhë, jo bazuar në të thënat e mia apo në të thënat tona që nuk jemi efektiv policie, nuk jemi as
autoritetet të pavarura nga bindjet politike, por bazuar në të gjitha referencat ndërkombëtare, si edhe ky anketim, në vite, vit pas viti, është bërë gjithnjë e më e besueshme, gjithnjë e më e mbështetur nga opinioni publik. Nuk është opinioni publik një pakicë që arrin të bëj zhurmën dhe të përzihej për ditë e për ditë e për ditë e për ditë ndjes për shprehjen zorrët e këtij populli përmes mjeteve që ka, përmes lupëve, pirunëve, thikave që ka, pjatave, tepsive, kazanëve që ka. Nuk është opinioni publik. Dhe fati im ynë i madh është që jemi pjesë e një populli shumë të mençur. Që nuk merret dot përbudhohet. Unë nuk e harroj dhe andaj thash do ta filloj nga fundi për të ardhur tek fillimi që pse ndodhi protesta. Dhe dua ta ndaj shumë qartë pjesën që ka të bëjë me protestat ditë pas dite dhe me vetë protestën. Ato që erdhi si rezultat i një arsye jashtëzakonisht fort për protestuar, një arsye jashtëzakonisht njerëzore dhe jashtëzakonisht natyrshme. Vrasja një triu, natën, në një situatë absolutisht të pangarkuar me asnjë element, po themi, apo rrethan objektive psikologjike të një operacioni nga një efektiv policie, është te e tronditëse për këdo. Edhe unë vetë, nëse nuk do isha në këtë pozicion, do isha dajnë protest, pa tjetër. Do isha dajnë protest ju për gjuhet e policie me gurë, as për të thyrë xhamat e muzeut kombëtar apo të bibliotekës kombëtare, as për të ardhur dhe për të zhgaravitur në për qepenat e Ministrisë Brendshme, për t'ju kujtuar njerëzve dhe vetes prej ardhin e njeriut, po për të kërkuar drejtësi për Klodianin, në atë moment të parë, kur shoqëria reagon si një familje, sepse një antar i familjes madhe të një komunitetit madh, një bashkësie, ka humbur jetën, jo aksidentalisht, por për shkak të atyre që familja ka besuar për ta mbrojtur, për të mbrojtur. Dhe gjëja më e natyrshme, gjëja që ndodh dhe në vende shumë më demokratike, ku ka ngjarje të tilla, si ngjarje të tilla kanë ndodhur në çdo vend demokratik, është që shoqëria mblidhet dhe reagon për të thënë bashkësia jonë është këtu, bashkësia jonë po ju shikon, o prokuror, o gjykatës, o autoritete, prandaj shikoni me sy tanë dhe mos i bishnoni dë vërtetës. Por këtu është bërë e zakonshme që në kanale dhe në portale dhe Shqipërisë, të dëgjosh dhe lexosh shumë më tepër për
arsyet justifikuese për dhunën, për vandalizmin, për halabakrin, si mjet për të rrëzuar sistemin, përdorin këtë fjalë, sistemin, se cilin sistem do rrëzojnë dhe cilin sistem do ngrenë, kjo është natyrisht e paqartë, siç është e paqartë mendja që prodhon të tilla predikime, se sa të dëgjosh për arsye, për fillin e arsyes, për mënyrën si duhet arsyetuar në të rast. Dhe si duhet arsyetuar në të rast, në të rast duhet arsyetuar duke u bazuar tek faktet. Dhe pa i përzier emocionet e një ngjarje kaq tragjike, me agjendat politike apo edhe me emocionet personale të çfarëdo natyre. Djali u vra në rrethana të cilat tani më janë zbardhur dhe nuk kanë kaluar një muaj apo një vit apo 7 vjet, kanë kaluar vetëm pak ditë. Dhe reagimi ndaj kësaj ngjarje nga ana e policisë shtetit në radhë parë, e ministrisë brendshme me njëherë pas saj, kanë parasysh radhën e marrjes së njoftimit. Dhe struktura e tjera më pas, nuk ka asnjë krahasim për mirë me reagime të ngjashme për vrasjet e caktuara. Sot në Shqipëri ka akoma të vrarë që kërkojnë drejtësi, madje mes tyre ka edhe të vrarë, vrasjet e cilëve është kthyer në film. Dhe për cilët është arritur të manipulohen prova. Është rëndësishme të kujtojmë këto. Një ngjarje të para 100 vjetëve, një ngjarje të bashkësisë sonë. Ndërkohë që një efektiv i patrullës policore vret njëri, policia e shtetit, gjë e parë që bën, heq dorë. Si që është e menjëhershme në logjik, sepse ka konflikt interesi dhe është SHÇB-ja që merr me njëherë situatë për të hetuar ngjarjen, si që është e menjëhershme në logjikën e punëve të kësaj strukture dhe në standardin ligjor dhe moral të kësaj policie dhe të kësaj ministrie të brendshme. Është SHÇB-ja që fillon veprimet dhe pastaj hyn në bashkëpunim edhe me prokurorin. Dhe në ndërkohë që në kohë reale jepen njoftime, në anën tjetër fillon trazimi i lugëve, i pirunëve, i fikave, i tepsive, i kazanëve, për të deformuar në pafundësi e curinë e i procesi kaq delikat, kaq sensitiv. Me gjithë të barë të madhe psikologjike, mbi të gjithë ata që janë marrë me këtë punë si pjesë e efektive policisë, apo si pjesë e kësaj strukturë. Duke arritur deri në manipulimin nga padia, por padia adresohet në dy mënyra. Kur ke qëllim të mirë, padia adresohet duke pyetur dhe duke ju interesuar dhe duke marrë opinionin e atij që nisesh të akuzosh, ose adresohet duke u nisur nga qëllimi i keq, sikur qeveria me vendimin e vetë për të dhënë një pension të veçantë, që është një akt
Marrë përgjegjësi është një akt. Marrë pjesë në dhimbjen e familjes e paska rivrar viktimën duke quajtur rastin aksidental, ndërkohë që ligjërisht gjuha është e qartë. Aksidentalisht nga urimet e policisë. Nëse do ishte varë aksidentalisht si aksident, nuk ishte pse të merrte pension veçantë. Ka shumë njerëz që bëjnë aksidente për fat të keq, por nuk marrin pension veçantë familjet. Nga qeveria. Pa shkuar tek dorëheqja e ministrit Brëgj, cilit e kam shprehur, do t'ia shpreh edhe për para jush, respektin dhe mirënjohjen për këtë leksion. Për këtë leksion qytetarie në kryerjen e detyrës, si pjesë të detyrës të kuptimit të thellë të kësaj detyre. Jemi në kushtet kur asnjë krahasim me të shkuarën nuk është i mundshëm, por pa tjetër, të jemi të qartë dhe të vetëdijshëm. Sfida jonë është me të ardhmen, në raport me të ardhmen ka shumë për të bërë akoma. Ka shumë për të bërë akoma. Kjo që ndodhi, sigurisht që ishte një rrufen qellë pastër, për shkak të skajshmërisë në ushtrimin brutal të forcës gjyqës ka ndodhur në parë, asë njëherë, shqyqyrë, por nuk duhet të mbetet pa një reflektim për gjithë sistemin e organizimit lethemit të Shqiponja. Qa do të thot kjo? Nuk është nevoja të ndodhi prapë, e kur mos ndodhë më për 1000 vjetë, dhe nuk është nevoja që tjetë kaq ekstreme ngjarja, por duhet vlej për të analizuar në të gjitha nivellet tekniko dhe profesionale, edhe në aspektin e motivimit psikologjik, shkallën e gatishmërisë së trupave që janë në atë zinxhir, nivelin e trajnimit të tyre, cilësinë e trajnuesve tyre, procesin e trajnimit si proces vete, dhe pa shkuar tek ekstremet, kemi bërë jashtëzakonisht shumë së bashku, po kjo është merita e policisë shtetit, nuk është merita ime, apo e drejtuesve të saj ministrie, në radhë parë, për të larguar gjithmonë më shumë efektivin e policisë në rrugë, nga lidhja e menjëhershme me bakshishin, me korrupsionin. Por nuk duhet të gënjej mendja askënd që kjo është një betejë e fituar. Është një betejë që duhet vazhdoj. Nuk është më përjashtim kur nuk të ndodhë, është përjashtim kur të ndodhë, po është një përjashtim që nuk është i pandjeshëm për qytetarë. Pra nuk është një rast apo dy, ka më shumë se një apo dy raste, si që ka edhe raste shqetësimesh edhe për drejtues të niveleve të caktuara në territor. Të gjitha këto duhen parë me vëmendje,
sepse ajo që ndodhi nuk e kthen më në jetë Klodianin, sikur ne të gjithë bashk të jemi të gatshëm të japim edhe jetën tonë në sensin e fjalës, por ajo që ndodhi duhet shërbej jo edhe në që kur më të mos ndodhin të tila tragedi, por që shumë më pak të ndodhin dhe nga ato që nuk janë tragedi, për janë drama qytetarësh, drama të vitushme në raportet me shërbimin nga ana e policisë shtetit. Të çfarë do nivelli qofsh? Është bërë një punë e jashtëzakonshme për të evituar gjithë ato strese, gjithë ato rradha, gjithë ato gjullurdi, gjithë ato pislëqe në shërbimet e policisë shtetit. Por ka akoma për të pastruar. Besoj që për këtë jemi të gjithë dakord dhe unë dua që të shprehë një falënderim dhe mirënjohje të veçantë drejtuesit të SBA-s për rastin konkret. Nuk ka nevojë ti bëj historinë, historia e tij dihet, një nga oficerët veteranë të policisë së shtetit që në më shumë se një rast ka treguar që i shërben gjithmonë shtetit dhe ligjit, por në këtë rast as pak të lehtë për nga domosdoshmëria për ta zbardhur edhe shpejt, edhe sakt, dhe nga fakti që ndodhi në mes natës në një periferi, ka udhëhequr procesin me një profesionalizëm fantastik. Dhe ka lehtësuar jashtëzakonisht shumë policinë e shtetit, ka lehtësuar jashtëzakonisht shumë shtetin nga bara e dyshimeve, apo e akuzave, apo e brengës për mos bardhjen si duhet të ngjarjes. Ngjarja sot nuk është më një çështje midis kush e thot më bukur versionin e vetë, pala e dëmtuar apo pala dëmtuese. Ngjarja është shumë e qartë. Dhe nëse ngjarja është shumë e qartë, në radhë parë kjo është merite me Trumbullakut si drejtuesit shqip që bashkë, dhe të gjithë tjerëve pastaj, ekipit ti, prokurorisë, pa i hequr asnjë vlerë dhe asnjë merit askujt, dhe dua ta theksoj pa diskutime edhe drejtorit përgjithshëm të policisë dhe ministrit të brendshëm për integritetin dhe për respektimin e procedurave, duke shkuar gjithë në gjithë drejtim, të zbardhet e vërteta, të zbardhet një orë më parë, të zbardhet me drejtësi. Do të kemi ditë të tjera për të diskutuar. Unë jam këtu për të dëshmuar kalimin e stafetës nga Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, me cilin kam pasur fatin dhe kënaqësinë të punoj për një kohë relativisht gjatë, se koha në këtë detyrë është më gjatë se koha kur s'ke punë. Dhe në dyja pozicionet, qoftë në rolin e këshilltarit, qoftë në rolin e ministrit, më ka dhënë kënaqësi puna me Sandrin, sepse ka qenë një sfidë intelektuale në radhë parë në ballafaqimin e opinioneve, në sinqeritetin e shprejes mendimeve. Kemi pasur dakordësi të vazhdushme për të mos qenë domosdoshmërisht dakord gjithmonë në mënyrë që raporti ynë të jetë perfekt, përkundër, raporti ynë ka qenë dhe është perfekt për shkak se edhe kur s'kemi qenë dakord, kemi vazhduar të
ndërveprojmë dhe të komunikojmë dhe të krijojmë dakordësi. Krijojmë dakordësi duke pasuruar njëri tjetrin. Sandri besoi që një ditë do ta dëshmoi që e ka dhe me eksperiencë personale që unë ndryshe nga ç'dukem jam nga ata që të rriqen më shpesh se sa të rriqen tjerët para meje kur është fjala tek argumentet e kundërt. Dhe nga tjetër më vjen shumë mirë që këtu për të marrë stafetën është një tjetër bashkëpunëtor i kahershëm, Bledi Çuçi, i cili e njeh këtë godinë. Atëherë nuk ka qenë kaq e bukur. Sepse ka punuar me pushtetin vendor për shumë kohë, ka qenë pjesë e strukturës së Ministrisë së Pushtetit Vendor, që ishte, si thua, Ministria Binjake, Ministrisë së Punës së Brendshme. Por përtej faktit të një eksperiencë të gjerë me pushtetin vendor edhe me gjithë aspektet e punës së brendshme që kanë të bëjnë jo drejt përdere në policinë e shtetit, po me ministrinë e brëndshme si e tilë, ministri i ri ka sot edhe më shumë eksperiencë në drejtim, ka qënë ministri i shtetit për antikorupcionin, ka drejtuar dhe për një periudhë. Ndërkaq do të shkojmë me këto pamje të drejtë për drejta nga aeroporti i Rinasit, ku kthehet trupi i mjekut Drini Dobi, i cili humbi jetën fatkeqësisht në luftë me koronavirusin. Një mjek për cilin kanë reaguar edhe kolegët shumë të tinë, është jeta e disat nga stafi mjekësor që ikën për shkak të luftës me këtë virus. Deri më tani në Shqipëri me dhjetra dhe qindra qytetarë kanë humbur jetën për shkak të pandemisë koronavirusit.